Si pasoj e reshjeve të shumta të shiu gjatë ditës së sotme sërish ka pasur vërshime në fshatin Shipkovic të komunës së Tetovës. Gjendja në këtë fshat sërish paraqitet e rënduar nga vërshimet, ndërsa ende nuk ka raportime për dëme eventuale si në njerëz apo në të mira materiale. Rruga në hyrje të këtij fshati është zhbllokuar, ndërsa vërshimet kanë bllokuar edhe rrugën Shipkovic Prodes. Aktualisht në vendngjarje janë ekipet e zjarfikësve dhe të ndërmarrjes publike komunale Tetova-Tetov, si dhe makineri tjetër që bën përpjekje për të zhbllokuar rrugën nga vërshimet. Kjo rrugë është kryesore dhe lidh fshatrat e Malsis nga Shipkovica për në Brodec, Veshall deri në Bozovc, ndërkaq një ekip i televizionit Koha ishte në vendngjarje për të ndjekur situatën. Gjendemi këtu tek Pro i Madh në fshatin Shipkovist, gjithsisht jemi tek vendi i cili quhet Pro i Madh, ashtu si vitin e kaluar edhe këtë vit si pasojë të rreshurave kemi edhe vërshime, ashtu edhe siç mund shihet prapa meje, kemi gërmadha të gurësve dhe drunjit të cilat i kanë sjellë vërshimet këtë fshat. Rrugat që lidh fshatrat e Malcis nga Shipkovica për në Veshall, Brodec është e bllokuar aktualisht. Autoritetet komunale, duke u kryesuar nga kryetari këshillit Hisen Xhemaili, kanë arritur në vendngjarje dhe po tentojnë të zhbllokojnë këtë rrugë. Lidhur me situatën aktuale në Shipkovic, për televizionin Koha foli kryetari i këshillit të komunës së Tetovës Hisen Xhemaili. Ne pasi u informuam që përsëri ka ndodhur e njëjta ngjarje parafërsisht, po jo në të përmasa si vitin e kaluar, së bashku me ekipet emergjente të komunës, me drejtorin e zjarfikësve, kemi dalë në teren për të pa gjendjen se si është aktualisht. Deri tani informatat tona flasin me ato që kemi verifikuar që nuk ka ndonjë dëm në njerëz që është më kryesorja dhe edhe dëme materiale në objekte banimi. Tani për tani është rruga e bllokuar në hyrje të Shipkovicës që ka më pak prurje dhe aksi domethënë Shipkovic-Brodec që është tërësisht i bllokuar siç e shihni dhe që ka një prurje të jashtëzakonshme ndoshta edhe më shumë se vitin e kaluar. Tani ne kemi angazhuar ekipet në teren, më thonë me makineri të adekuate për të hapur njëherë rrugën në hyrje të Shipkovicës. Presim në çdo moment të arrin edhe këtu makinerit më të rënda që të mund të edhe këte aks që lidhë Brodecin, Veshallën dhe Bozovcën që të mund të punojmë gjatë gjithë natës për të zhbllokuar njëherë në këtë fazë. Gjithashtu ju bëjmë thirrje edhe njerëzve që sa do pak të mund të kufizojnë lëvizjet, kuptohet ata që nuk kanë nevoja të posaçme. Ne shpresojmë që po, megjithse bëhet fjalë për një sasi shumë të madhe të materialeve, ende nuk mund të depërtojmë në mes të prurjeve nga që nuk hihet, po shpresojmë që sipas nevojës do të angazhojmë edhe makineri shtesë gjatë natës. Në ndërkohë në fshatin Shipkovic banorët janë në panik dhe në ankth duke druajtur se mos përsëritet situata e vitit të kaluar. Banorët ju bëjnë thirrje institucioneve të komunës dhe atyre të shtetit që të intervenohet sa më shpejt dhe të mos vi deri te rreziku i mundshëm tragjik për banorët e këtyre fshatrave. Nëse për Veshall para gjysorë sluhet rrugë para nisatit. Apo lama kësë gjakon ndo. E në kërmjet do njërës më do shua ka lama në kërmjet. Nëse më që është e i të kejmë prapë, të të ina me rabë me shoqen, sluhet, për Veshall sluhet, për moment. Do kërmjet tani, do kërni, babon adje plak me një gjallë të vole këmë lonë. Për e ka frikësu se parë dhe gjë u banë kane, u banë kitë i morën, i morën kitë proj. Që të hejnë pi vjetët e kane, se ka që, sa ka që, një mund të mund ka rrëpë, sa ka banë jo. Të hejnë për zditi herë u banë që kësa. E në një e imi këto të rizikohë, ma shua që gjenë atë cëda që atë mali, sërë të cëdur. A qa, a i ka, 200 metra, a qa ka hinë e kitë përrova. E në, ka imi një rizikë. Kitë që këtë poshë, a shua që këtë lagja, e në ndi, e në këndi. Kitë jam rëzik, kitë rëzik. Ne imi të frikë këtë hazër, bre, për vjetë në qëkitë kuha kanë. Që ki muja kanë vetëm me datë nukë, vjetë kanë 13 si vjetë në 16. Ama kje pakan, ja frikë nëse final të vënja e tjetëra sa shkjep të a kanon. Nuk interesuan kërku hish njëra jaj, gjë banuan që atë një. E dita kërkush nuk ka interes. As komun, as shtet, as kërkushi. Rikujtojmë se vitin e kaluar më 3 gusht kishte vërshime ku përpasoj kishte edhe viktima në njerëz dhe shtëpi të dëmtuara. Kërkush ka pasur.